Mirdita, vendimi i djeshëm i bashkimit Europian ishte sigurisht një vendim që shqiptarët nuk do dëshëroni të dëgjoni asnjëherë. Dita e dishme dhe ditët e tjera në vazhdim do tjenë ditë të trishta për shqiptarët në vënd të një ditë e gëzimi që ata e prisin me padurim. Shqiptarët kanë kuptuar qartë se Europa është me ta, por për fatkeq shqiptarët dhe ardhme e tyre Europiane janë sot pengi një njeriu të vetëm, janë pengi e dirames dhe i blokimit të rrugës europiane vetëm prej ti. Bashkimi Europian ka treguar qartë se cilat janë pengesat konkrete, cilat janë plagët e thella dhe problemet kritike që i ka hapur Shqipërisë sot Edi Rama. Bashkimi Europian tregoi qartë se rënimi i themelit të demokracisë në Shqipëri, që është vota e lirë dhe e ndershme, shitblerja dhe kriminalizimi i saj, ku autori vetëm është Edi Rama, dhe kjo që tashmë është reflektuar edhe në kushtet që tashmë janë bërë publike, kushte që tregojnë dhe rrugën më të cilën mund të dalë Shqipëria nga kriza për të bërë pjesë e Bashkimit Europian. I vetmi kryeministër në Europë, i cili e quan normalitet bashkëtesën me kriminalët dhe grabicit e pronës publike dhe votës shqiptarëve është Edi Rama. Bashkimi Europian refuzoi një qëndrim të tillë dhe u tregoi shqiptarëve se duhet të çlirohen nga kapja kriminale e shtetit të së drejtës, e qeverisë, e demokracisë dhe e lirive të tyre, autori të cilave është kryeministri vendit Edi Rama. Korrupsioni, trafiku i drogës, pastrimi i parave, koncesionet grabiqare, dhunimi i pronës publike dhe pronës private, kapja e drejtësisë janë ato që mbajnë larg dhe peng Shqipërinë nga Europa. Dhe përgjegjësi vetëm për këto plagë të thella dhe të rënda dhe për këtë pengesë që i bëhet rrugës europiane të Shqipërisë është dhe vetëm një, kryeministri Rama. Të gjithë shqiptarët kanë kuptuar shumë qartë se me Edi Rama Bashkimi Europian është një objektiv i pamundur dhe një ëndër e paralizueshme për ta. Shqipëria s'është dhe s'mund të jetë kurrë pengu i tij dhe dorëheqja e tij është reflektimi më i pakët për përgjegjësinë e rëndë politike që rëndon mbi kryeministrin. Shqiptarët ja kanë dalë të bindin Europën se janë pjesë e saj, se e duan Europën, se kërkojnë të jetojnë me standardet e saj, të larta demokratike dhe ekonomike, ndaj dhe e mbështesin masivisht projektin e Europës bashkuar, por shqiptarët e kanë gjithashtu shumë të qartë që pengesa e vetme për këtë ëndër dhe për rrugën drejt bashkimit Europian është Edi Rama. Dështimi i Ramës është individual, është personal, është i fokusuar vetëm tek ai, sepse ai zgjodhi të ndërtojë të ardhmen e tij, duke rënuar të ardhmen e shqiptarëve, të pasurohet në kurisë shqiptarëve duke i varfëruar ata. Zgjodhi t'i grabis ata, zgjodhi t'u prish qetësinë familjare shqiptarëve, zgjodhi që të detyrojë me qindra dhe mijëra shqiptar që të largohen nga Shqipëria për shkak të tokës së djegur që ndërton Edi Rama. Ndaj shqiptarët nuk të ndryshojnë asgjë nga bindja, se Europa është e ardhmja e vetme e sigurt dhe një herazi vendimi i tyre është i prerë. Të largoj Edi Ramën si pengesën e vetme të kësaj të ardhmeje. Shqipëria është më afër hapjes negociatave, ishte më afër hapjes negociatave se sa vendet e tjera, për shkak të shkatrimit të shtetit, kapjes shpërbërjes së tij nga kryeministri, sot ne jemi pas shumë vendeve të tjera të cilat ishin shumë më mbrapa ne shumë vite më përpara. Fqinjët tanë treguan maturi dhe pjekuri politike për të kaluar probleme shumë të ndërlikuara dhe shumë të komplikuara, por Edi Rama rënoi dhe arritjet e realizuara ndër vite me shumë sakrifica nga shqiptarët. Vullneti ynë për të mbështetur integrimin europian dhe për të bërë çdo sakrificë është i pandryshuar. Ne nuk do të rreshtim së punuari për të ndryshuar realitetin tragjik shqiptar. Do të komunikojmë me gjithë miqtan dashamirës të Shqipërisë, në Europë dhe në botë, për të shpjeguar se sa e rëndësishme është Europa për shqiptarët dhe se nuk duhet ndonuar kush shqiptarët, por vetëm një njeri, Edi Rama, i cili ka zgjedhur rrugën anti-europiane dhe që shërben vetëm vetes tij dhe interesave të tij të ngushta personale, ndoshta dhe ndonjë interes tjetër që ne nuk e dim. Falenderoj në emër Televizisë Socialiste për Integrim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për mbështetjen e pandalur asnjëherë ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve, si partnerin ton strategjik, që edhe mbrëm në një moment të zhgënjimit të shqiptarëve, ata ju qëndrojnë në krah popullit shqiptar dhe Shqipërisë, ju qëndrojnë në krah aspiratave të shqiptarëve për integrimin europian. Asnjë faktor malin
nuk do të cënoj, do të aleancën ton 100 vjeçare midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe asnjë faktor malin nuk do të largoj dot aspiratat e shqiptarve nga rruga e vendosur tashmë drejt Bashkimit Evropian. Faleminderit.